أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم ذي الأذريمات إتاكوين الله عز وجل كريوسيت فرنزوسيت جسيس صلوات ذا سلامات بيغامير صلى الله عليه وسلم. تندروا الله عزر تندروا رموترا يمينا ciklin e ligjëratave tefsiri i lehtësuar dhe i thjeshtësuar i Kur'anit famlart, librit Allahut Azza wa Jall, libër me të cilin Zoti Xhellahu Ala na nderoi neve si umet. Jemi në surën e radhës, surën e Sharh, alam nashrah laka sadrak, sura e cila ka lidhshmëri të madhe me surën paraprake që do të flasim rreth saj, surën Ad-Duha. Kjo sure të ndëruar dhe zëtë motra është sure mekase dhe ka zbritur pra me njëherë pas surës El Duha, dhe nga lidhshmëria madhe që e ka kjo sure e shërh me surën El Duha, pra surën paraprake, shumë prej ulemave kanë thënë që kjo sure është një sure e vetme, pra El Duha është edhe shërh, edhe alam nashrah laka sadrak, është një sure mirë, po argumentet mutawatirat e sakta deri tek pejgamberi alayhi sallam na tregojnë që këto sure janë të ndara dhe janë dy sure të ndryshme, edhe pse kanë gjashmëri të madhe, edhe lidhshmëri të madhe në lidhje me njëra tjetrën. Allahu Azza wa Jall në këtë sure, Zoti Xhellahu Ala tregon për vlerën e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe disa barra dhe vështirësi që Allahu Azza wa Jall i ka dhënë të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Allah Azza wa Jall tha: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Pra tham që surja Ash-Sharh, Alam nashrah laka, ka lidhshmëri të madhe me surën Ad-Duha. Dhe një gjithë të tilë e dëshmon edhe hadithi i vërtet i saksuar nga Sheikh Albani në vargu i haditheve të sakta që transmiton nga Ibn Abasi radiallahu anhume, i cili transmiton se Allahu Azza wa Jall i ka thonë pejgamberit alihi salatu wassalam: "Ja Muhammed, o Muhammed, elem e gjithke jetimen fe awajtuk, a nuk të kam gjetur pra jetim edhe të kam jem kujdesur për ty, elem e gjithke badlen fëhdejtuk, a nuk të kam gjetur të haruar dhe të ngrita emrin tënd, apo të devijuar në të kuptimin e fjales, alo pa kuptu islamin dhe të uzoa në këtë islam madhështor, elem e shrah leke sadrek, a nuk të zgjerova gjoksin tënd, wa wadatu anka wizrek, pra edhe të rrita famën tënde, kultu bela ja rob," thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur këto fjalë mi tha Zoti jem, thash gjithsesi po ashtu është o Zoti jem. Kuptimi apo tefsiri i thjesuar i ajeteve të kësaj sure dhe pastaj në fund edhe dobit. Allahu Azza wa Jall pra në këtë sure përmend disa begati të tjera që e nderoi me këto begati krijesën më të dashur nga lloji njerëzor Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu Azza wa Jall tha: "Alam nashrah laka sadrak," a nuk të hapëm dhe zgjeruam gjoksin tënd, o Muhammed, që do thot të begatuam me shumë të mira, e prej të mirave që ti dham është që zemrën tënde e pastruam nga çdo ngushtësi, nga çdo haset, nga çdo idhujtari, ta zgjeruam gjoksin që mja dash të mirën të tjerve, mu bo bamirës, mos me qenë gjeloz, mos me qenë njeri kurthagji, pra krejt këto të mira, o Muhammed, elem në shërah leke, sadrek, a nuk ta zgjeruam ne ty gjoksin, a nuk ta hapëm gjoksin dhe zgjeruam që t'jesh njeri pra zemërgjer, që t'jesh njeri i dhimshëm, i dashur dhe të kesh dhimshmëri dhe dashuri ndaj muslimanëve në përgjësi. Dhe Allahu Azza wa Jall tha: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," dhe nuk të kemi dërguar ty ndryshe Muhammed përposse pra mëshirë për gjitha botrat. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall kur flet për butësinë e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe për zemërgjësinë e tij në Kur'an thot:
azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Pra pejgamberi aleyhisselam djen ke çardhje, ndihet keq kur i shef musliman duke u sprovu dhe duke hjek. Për të arsye, Allahu prej begative që i dha pejgamberit aleyhi salatu wasalam, pra alam nashrah leke sadrak, a nuk ta kemi zjeru ty gjoksin o Muhammed, ta kemi mbushur me dashuri, zemër gjersi, dhëmshmëri, ta kemi largu idhujtarin, ta kemi largu pra nga zemra jote gjunahin, ta kemi largu nga zemra jote pra hasedin edhe kështu më radhë. Për të arsye, pejgamberi aleyhis salam kur nuk ka bëjë idhujtari, por Zoti xhelleu ala e pastroi zemrën e tij dhe hapi gjoksin e tij me nurin e tauhidit, besimit dhe imanit. Dhe këtë ka vërtetuar edhe hadithi që kur ka qenë pejgamberi aleyhis salam në femëri, pra duke lozur me fëmijët, erë Xhibril alimi me dy Xhibreili me dy meleke dhe ia nxorën dhe ia pastruan zemrën nga çdo gjë. Dhe normalisht që Allahu azhajal ia bëri edhe shejtanin musliman pejgamberit aleyhis salam, dy transmetime nga ulemaja. Mendimi i parë është që ky shejtan pra ka mbet si jo musliman, mirë po nuk e ka urdhëru pejgamberin me bukeç, por poshtë me bumir. Mendimi i tjetër është që është bër musliman dhe kjo është më afër të saktës, për shkak se ka qenë xhin dhe është bër musliman pra nga jo Islami i tij, është bër musliman fa aslama, thot pejgamberi në hadith të qartë, dhe Allahu më ndihmoi dhe u bë musliman, edhe ai nuk u urdhëron për të keq, por gjithnjë më urdhëron për të mirë. Andaj Allahu Azza wa Jall i azgjeroi gjoksin pejgamberit alayhi salatu wa salam. Allahu Azza wa Jall këtë kontekst thot në surën Al-An'am ayati 125, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-Islam." Pra Allahu Azza wa Jall atë që ia dëshiron të mirën, hajrin, mbarsin, mirësin, ia udhëzon, që dëshiron me udhëzon Islam, ia azgjeron zemrën, gjoksin, që ta pranoi këtë iman, këtë Islam dhe këtë dritë të imanit, besimit. Kurse e kundërta atij që Allahu Azza wa Jalla nuk dëshiron me ia në ia dhën dritën e imanit, besimit, normal ia ngushton gjoksin. Andaj prej negative që pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam Zoti xhellahu ala ia dha, pra është që ia azgjeroi gjoksin zemrën. Pastaj Allahu Azza wa Jalla përmendi edhe negatin e radhës dhe tha: "Wa wada'na anke wizrak." Pra dhe ne e larguam prej teje pra barën e rënd që ajo të mundon të ti, që të thot Allahu Azza wa Jall i alesoj ati qështjet dhe qështjet e rënd a Zoti Jallahu Ala i alesoj pejgamberit alaihi salatu wassalam, dhe normalisht Allahu Azza wa Jall e ruajti, e mbrojti nga rënja në mëkat të dërguar në ti sallallahu alaihi wassalam, nga se mëkatët janë barë në Islam, barë të cilën e rëndojnë njeriun besimtarin e muslimanin, e rëndojnë në këtë botë, japin mund kurse botën tjetër nëse spendohet, pra friksohemi se prej dënimi Allahut Azza wa Jall për të pastruar nga kjo barë dhe për të larguar kjo barë nga trupi i tij në mënyrë që të hyjë në xhenet. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall i lehtësoi këtë çështje pejgamberit alayhis salam, e mbrojti të dërguarin e Allahut duke ia fal pra gjunohat tashmë të kaluara dhe të ardhmet, edhe tha Allahu Azza wa Jall pra në surën Al-Fath ajeti i parë, li yaghfira lak Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, që Allahu Azza wa Jall pra ti të fal gjunohat që i ke bër domethënën tash pra ose që i bën me vonë, të gjitha i ka fal Allahu Azza wa Jall. Mirë, po megjithatë edhe pse Allahu e mbuloi me këtë falje dhe rahmet të madh, pejgamberi sa më tregu modest dhe vazhdoi adhurimin edhe më shumë ndaj Zotit vet, saqë gruaja vet i tha: "Ja Rasulullah, Allahu t'i ka falë kalumë tashmë dhe t'armët, a ka shumë për dushka ti me qajt, a ka shumë ti për dushka merit në ruku në seshde edhe në këmbë duke bëj badet, sa që ju kanë ajt këmbët, është mbush pra vendi ku shfalë pejgamberi sa me lot për shkak frikës dhe dashuris dhe i Zotit xhellahu ala." Dha pejgamberi sa: "Ja Aisha, e fele e kuna abdën shakura, oj Aisha, a më zbëhem unë një rogë falemderuës dhe Allahut Azza wa Jall." Bile bile një haditha, askush prej neve nuk hyn në xhenetin e Allahut Azza wa Jall nëse se ka sa flasë ka plan rahmeti dhe mëshira e Zotit. Sahabit ndërhyjnë dhe thanë: "Ja Rasulullah, wala ant, o i dërguar Allahut, as ti nuk e fiton xhenetin e Allahut Azza wa Jall me veprat tua." Tha pejgamberi sa: "Wala ana as una illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi." Për fasin se Allahu ka plan me rahmetin e tij dhe mëshirën e tij, edhe unë e fitoj xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Mirë, po kush mos mashtrohet me disa vepra të mira që i ka bërë, se mund ta fitoj rahmetin e Zotit edhe mund të shpëtoj nga gjunohet. Andaj gjunohet janë shkak që njeriu të baj barë të rëndë këtë dunjo, edhe të vinë fatkeqësi të panumërta si shkak i këtyre gjunove, në mënyrë që Allahu t'i largojë atë barë edhe ta pastrojë nga gjunohet. Pastaj Allahu Azza wa Jall përmendi edhe begatinë e radhës që ia dha pejgamberit. E para është i azgjeroi gjoksin, e dyta e mbrojti nga
جناهت يا للجوي بارنا جناهه ورفعنا لك ذكرك بقاتي يا راض ان شاء الله ويا ضابي قام يسلم اشت ني تنغرتم لارت فامن تون ده او محمد بامارسيس تجيث apo të gjithë kush është munduar me ta ul personalitetin tonë, famën tonë, wa rafa'na laka dhikrak, Allahu e ka marrë për përsi për punën tonë, Allahu e ka ngrit famën tonë, kur kush mundet me ul famën tonë o Muhammed. Andaj Allahu azza wa jall këtë pejgamber të bekuar dhe të nderuar e ngriti famën e tij saqë nuk ka muezin këtë uruzul toksor, spaku pra në ezan edhe ikamet pa thonë, eshhedu enne Muhammeden Rasulullah, dëshmoj se pejgamberi është i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wasallam, dhe Allahu e lidhi ngusht shahadetin, plotësimin e shahadetit, la ilaha illallah, Muhammeden Rasulullah, nuk ka të adhuruar me të drejt, pos Allahu, dhe se Muhammed është i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wasallam, edhe nëse dikush thot, po hyn islam vesh me pjesën e parë shahadetit, nuk pranohet islami i ti, pa e plesu pra Muhammedur Rasulullah dhe se Muhammed është i dërguar i Allahut dhe Allahut tha warafa'na leke dhikrak ta kemi ngrit emrin ton o Muhammed famën ton dhe anë kam botës përmendet emri jot në zan kur thirët muezini edhe kështu mëral përmendet pra emri Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam bile bile kush do që dhënë me hinë këtë fe duhet pas jetër la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Andaj Allahu azza wa jall pra e ngriti famën e pejgamberit alayhi salatu wasallam, pra dashur kan thon ulemoja kur ta thirrë dikush ezanin nuk pranohet ezani nëse nuk thuhet eshhedu anna Muhammedur Rasulullah, nuk pranohet shahadeti hyrjes në islam për pas se thot eshhedu la ilaha illallah wa eshhedu anna Muhammedur Rasulullah. Andaj Allahu azza wa jall pra e ngriti emrin e pejgamberit alayhi salatu wasallam edhe shumë çështje tjera me çu salavate ditën e xhumah. Imamin kur ta majë hutbën me çu salavate, çdo kush që falet namaz, edhe bjen në të jatin e parë, të shehudin e parë, të shehudin e dytë, i kënon salavatet për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Gjithashtu, kur të bëhet muslimani do, pra e falendron Zotin, çon salavat për pejgamberin, bën do edhe fund e mbyr me salavat. Andaj wa rafa'na laka dhikrak, e kemi ngrit na famën tonë, emrin tonë o Muhammed, dështën apo nuk dështën i dhujtarët, emri jëtë kam u përmend, kam u ngrit lartë, deri kur të takojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj, për të arsye kanë thullë në moja që, salavatët për pejgamberin alayhi salatu wasalam e zgjerojnë gjokshin e besimtarit musliman. Andaj, a i cili, qonë salavatët për pejgamberin alayhi salatu wasalam, i tili me lejnë Allahut azza wa jall, e mëriton shefatin e pejgamberit sallam ose shefatin me ju fal gjunat e mëdha ose shefatin me ju ngrit drejtat në xhenet ose shefatin nëse është as në xhenet as në xhenem për shkak braspesës së gjunave dhe veprave të mira edhe të gjitha këto të mira i fiton nëse ai jeton sipas porosive të pejgamberit alayhi salatu sallam edhe çon selavat për pejgamberin alayhi salatu sallam. Për arsye ka thon pejgamberi sallam ai i cili dëgjon ezanin edhe parcel çka thot muezini edhe në fund thot Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasila wal-fadila wab'athu maqama al-mahmud alladhi wa'adtahu. Ai i cili thot kështu pas ezanit thot pejgamberi sallam hullat lahu shafa'ati yawm al-qiyama, ati ju ush legjitimu pra shefati jam ndërmjetësimi jam nesër ku ta takojm Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj ai i cili ka lafuzu pejgamberin alayhi salatu wasalam pra i tilli ka më qen larg shefatit pejgamberi sallam, larg ndërmjetësimit e tij sallallahu alayhi wasallam. Pas këtyre gjith famave që i dha Allahu azza wa jall pejgamberit sallam, i dërgoi Allahut është ka qen jetim dhe gjithashtu ka pas shumë sprova, mirë pa Allahu azza wa jall e ledatoj zemrën e ti sallallahu aleyhi wasallam, e freskoj me këto porosiv, me këto ngritje famësh, edhe fa, fa inna me al usri usra, ta dësh o Muhammed që pas zdo vështërsie vjen letësimi. Andaj Allahu azza wa jall i qënë sprova robit vetë, e forson në sprova, dhe me këto sprova i dëshon të kalit muslimanin e islam, të pasraj prej gjunave, edhe të ethë në bitok pa gjunave, të takoj Allahun azza wa jall pa gjuna dhe të futet në xhenetin e Allahut azza wa jall pra pa asnjë gjuna. Pastaj thot pejgamberi aleyhissalam një hadithin që e ka shënuar Hakimi në Mustadrekun e tij dhe dietarët kanë thënë se hadithi është hasan. Thot pejgamberi aleyhissalatu wasalam hadith në hadith law an al usra dakhala juhla dabb
لتبعه اليسر نسه وشترسيه كش مهي نبيرن اه هردوسوس كمان ديك برا برا باساي لتسيمي نمرنيو چه پاس دو ورسيسيه ديان لتسيمي ده الله عز وجل كاتسيك ندو آيته آيتين اه پاست فإن مع العسر يسرى غرانس بزوتت پاس ورسيسيه ديان لتسيمي لتسيمي بون صابر se kjo sprovë të i kalohet. Kjo sprovë nuk është gjithmonshme. Pas vështësis, Allah ka garantuar se vjen lehtësimi. Pasaj tha, inna ma al usri yusra. Me të vërtet, pas vështërsis, vjen lehtësimi. Dhe këto e ka përsërit Allah u azullon dy ajete, me në tregu neve, që mos u dëshpëroni o ju të sprovuar. Mos u dëshpëroni o ju që ju ka godit fatkeqësia. Mos u dëshpëroni o ju të pikëlluar, nga se çdo vështërsi nga thënë në vete letësim. Çdo vështërsi nga thënë në vete, pra letësim dhe dalje nga vështërsia në fjalë. Pasaj Allahu Azogjel tha, fe idha faraghte fen sab. Pra, kur ta krysh obligimin, pa po qështë do njës, atëre rjeku pas adhurimit të Allahu Azogjel, që do thotë muslimanit, sa do që jebet mas do njës, sa do që e kaplojnë fatkecis, sa do që e kaplojnë sprovat, a i çdo herë, duhet me qenë i lidhur me Allahun Azza wa Jall, nga se çdo gjë është në duart e Allahut Azza wa Jall. Ai mjafton me i thon pikëllimit largohu, mjafton me i thon fatkeqësisë provës largohu, mjafton me i thon smundjes largohu, edhe shërohu, nga se çdo gjë është në duart e Ti Xhelle Wala. Andaj ai mjafton me thon kun fayakun, bëhu edhe ajo bëhet. Sado që është smundja e madhe, fatkeqësia e madhe, sprova e madhe, për Allahun Azza wa Jall janë të gjitha vogla, karshi rahmetit të Tij edhe karshi shërimet të Tij. Neve çka duhet më pas, vetëm duhet me u lidh me Allahun Azza wa Jall, duhet me u lidh për litarin i cili lan fisam alaham. Pra, wa man yu'min billah, thot Allahu Azza wa Jall, wa man yakfur bit taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lan fisam alaha. Ai cili e mohon çdo idhull, çdo tagut, edhe lidhe për Allahun Azza wa Jall dhe e din që Zoti vet e shëron, e din që ai e ushqen, e din që ai e largon urin i sjell ushqim, e din që ai e shëron kur ai smundet, e din që ai e sjell smundje me sprovu robin e vet, nëse ai beson kështu, o me yu'min billah, pastër çiltër e njëson Allahun me tauhid pastër, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lan fisama la, është kapur për një litar i fort, litar i cili nuk ka shkputje. Çdo lidhje këtë botë me krijesat e Zotit, pasanikun më të madh, mjekun më të madh, e ka në fund, e ka në shkputje, cili është ai litar që s'ka shkputje, edhe është litar i sigurt, është ai litari me Allahun Azza wa Jall. Vetëm neve na mbetet me i përmirësuar raportet me Zotin, me e njësu Allahun Azza wa Jall, pra në çdo gjë, edhe barrin që përdorim, ilaçin që konsumojmë me qëllim shërimi, duhet me pas bindjen e plotë se pa dhonë iz Allahu Azza wa Jall nuk ndikon ai ilaç. Na vetë kemi provu jetën e përditshme, shkojnë tek mjeku dy pacienta. Të dy pacientët e kanë diagnozën e njëjtë, smundjen e njëjtë. Edhe recepti i mjekut është i njëjtë për dytë. Edhe shohim që tek njëri ka ndiku, tek tjetri s'ka ndiku. Pse s'ka ndiku? Recepti i njëjtë i mjekut, e dyta është smundja e njëjtë, për shkak se s'ka dhon iz Allahu Azza wa Jall që ta hapa më bose vep edhe për të mëshiru. Andaj binja muslimane dësh që edhe ky hap që e pe nuk të ndikon pa lejen e Zotit, pa dhon Allahu iz më lëgu. Normal se vepët duhet më i marë, mirë, po bindja plot është pa dhon iz Allahu Azza wa Jall nuk ka shërim edhe nuk ka lëgim të sprovës edhe smunjet. Pra të arsye edhe ata që kanë smunjet tjera, mësyshi, magjia edhe kështu më rallë, shpesher unë i kumë shilu vlezrit që mire me rukje që çështja e parë është ku vjen e pacienti është se shpeshherë unë kam dëgjuar pacient me veshtë mi, po shkoi te filanografia sa ai sigurt ka më mshiru. La ilaha illa Allah. Edhe ndoshta kjo është pak edhe fajt i disa rukëxhive. Momenti kur hin pacientin mrena me burokje, duhet me lidh automatikisht me Zotin Xhelalu Ala. Me i tregu që o i ndërum. Unë lexoj Kur'an. I marr sebepët me lejnë Allah të zogjel. Pa dhon iz Allah më shru ti nuk shruash. Ama jo huat se ti shumë ki bu fam, shumë njerëz i këshiru. Ja, ky të uhit nuk është i muslimanit, as i kryer rukje gjis. Duhet me i lidh njerëz me Zotin, jo me njerëz me rukje gji. Pro me i thonë, mbështet ju Allahu Azza wa Jall. Na i marmi se bepe lezojnë Kur'an, mirë po ta kish binje që ki lezimi Kur'anit. Nëse Allahu
si jep urdhër më ushëru, për ndonjë arsye që vetëm Zoti e din urtësinë e vonesës shërimit, na nuk mund me shëru. E kur ta lidhe pacientin me Zotin Xhelalu Ala, pastaj i ka let veprimi me të. Shpesh ndodh që mua më ka ndodhur personalisht rukëgji, unë ku më shëru me dy terapia që më shëru. O i nderuar, Allahu është ai i cili shëron njerëzit. Do të thotë pa keq kuptim njeriu apo hoxha për rukëgjia, por njerëzit duhet me i lidh me Allahun Azza wa Jall. Andaj thotë Allahu Azza wa Jall, thotë sar që o Muhammed, ti krysh adhurimin ndaj Zotit ton, prapë lidhu me Allahun, përmenda Allahun Azza wa Jall, mos e harro Zotin Xhelalu Ala, edhe nëse ke ndonjë punë të njohës, wa ila rabbika farghab, edhe vetëm tek Zoti jot përqendroje synimin edhe çdo gjë, bëjë për hir të Allahut Azza wa Jall, se ai është problem pa numër, ai s'ta harron punën e mirë, ai është mirënjohës, ai është problem për të mira. Para mendoni, thot pejgamberi selam në hadith të vërtet, një njeri gjunashtor ka lënë rrugës dhe e hjek, e largoni pengesë nga rruga. Thot Allahu Azza wa Jall, si shpërblim të kësaj punë të letë, thot faghfara lahu, ja ka fal gjunat, vesh një pengesë ka hek pi rrugës, mos mi piku njerëzit. Kjo është Zoti jon, që s'ta haron të mirën që ja bën. Të falënderon Allahu Azza wa Jall. S'ka nevojë për punën tonë të mirë, po neve na bën ai hajr. Wa ila rabbika farghab, edhe vetëm te Allahu Azza wa Jall përqendroje pra synimin ton. Çdo punë që e bën, bënë për hir të Allahut Azza wa Jall, që ta kënaqësh Allahun Azza wa Jall, edhe që ti arritësh shpërblimet e panumër të nesër ku ta takosh Allahun subhanahu wa taala. Ky është një tefsir i thjesht i lehtësuar i surës Ash-Sharr. Disa dobi apo kanë thonë ulemaja është fadilatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam wa rifatu makanatihi wa ulu darajatihi fi dunya wal akhirah. Vreja chart begatia veçimi i pejgamberit ton, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pozita e tij në dunjo edhe në ahiret, tek kush, tek Allahu azza wa jall, edhe tek zemrat e krijesave. Dobia e dytë, dhikru ma an'ama Allahu bihi ala dhalika an-nabiy al-karim min khayratin 'azimatin fi dunya min sharh sadrihi wa wad'i wizrihi wa raf'i dhikrihi. Allahu azza wa jall këtë sure përmend begatit apo disa nga begatit e panumërta që ia dha pejgamberit të dashur Muhammedit alayhi salatu wasalam. Pra në këtë botë begatia e parë është zgjerimi i gjoksit, begatia e dytë është largimi i barrës së mëkateve, edhe begatia e tretë ngritja e famës së tij dhe emrit të tij sallallahu alaihi wasallam. Dobia e tretë, wa'dullahi sadiq alladhi la yatakhallafu bi anna al-usra idha kana 'inda mu'min fa inna Allaha sayursilu lahu yusran an qarib. Allahu akbar. Premtimi i Allahut azza wa jall, nga sa Allahu inna wa'dallahi haqq. Premtimi i Allahut është i vërtet. Ka marr Allahu, Allahu se them premtimin e tij. Allahu pra wa'dallahi as-sadiq. Premtimi i drejtë i Allahut azza wa jall, i cili ka garantuar që pas çdo vështirësie që ka plan muslimanin, Allahu azza wa jall ili i çon lehtësim të afërt edhe shlirim të afërt nga sprova, nga fatkeqësia. Dobia e katërt, an al-'abda idha fariga min ashghalihi fa 'alayhi an yajtahida bi anwa'i ta'ati li'an al-mu'mina makhluqun li ta'ati Allah. Kjo sura na mëson për dobive që muslimani çdo herë që jepet mundësia, o fjola për ibadete vullnetare, jo farzët, se farzët du mi kry pa qeter, çdo herë që jepet mundësia muslimanit të vetmohet, të largohet nga çështjet e kësaj bote, të adhuroj Allahun Azza wa Jall, të shpeshtoj ibadetet karşı Allahut Azza wa Jall, nga se ky është qëllimi final i ardhjes së tij në këtë botë edhe i krijimit të tij. Cili është ai? Me adhuru Allahun Azza wa Jall, me një adhurim të çiltër. Dobia e parafundit, an-nahyu an-lahwi wal-abathi, fa inna al-mu'mina ya'rifu anna hayatahu li ta'ati Allah, amma al-mushghilatu wal-mulhiyatu allati la yastafidu minha falam yukhlaq min ajliha. Thot dobia e radhës nga kjo sure është Allahu ka ndaluar nga gjërat e kota, nga se besimtari musliman e din që ka ardhur këtë botë me i nënshtru Allahut Azza wa Jall, dhe çdo gjë që e largon edhe pengon nga adhurimi i Allahut Azza wa Jall, dhe muslimani s'përfiton prej tyre as dunjë as në ahiret, por largim nga Allahu Azza wa Jall, ai duhet të largohet prej tyre, nga se nuk u ka krijuar njeriu me kalu jetën nëpër në lojra dhe shfryrje të epshit. Edhe fundit, at-targhibu fi al-ikhlasi an-niyyatu lillahi azza wa jall fi jami' al-a'mal allati yu'addiha al-'abdu lillahi azza wa jall. Pra nxitje e Allahut azza wa jall
që njeriu muslimani të gjitha vepra që i bën, t'i bën vetëm për hirë të Allahut subhanahu wa taala. Pra kryesore na mëson disa begati që Allahu ja dha pejgamberit alayhis salam. Begatia e parë është ja zgjeroi gjoksin e tij, ja largoi barrën e mëkateve, mbrojti nga mëkatet, ja ngriti famën, emrin e tij, i garantoi pejgamberit alayhis salam dhe umetit të tij që pas çdo vështirësie vjen lehtësimi. Dhe gjithashtu Allahu azza wa jall na bëri të ditur që çdo punë që e bën muslimani duhet ta ketë synim Zotin, edhe fundit besimtari musliman duhet që mos të jepet shumë mas dunjas, por të jetë non-stop i lidhur me Allahun azza wa jall, me Zotin e tij, duke e adhuruar atë me adhurime dhe ibadete të shumë llojshme, nga se kjo është qëllimi final i ardhjes tonë në këtë botë, cili është ai adhurimi i Zotit e Gjellewala. Allah ja di më së miri, walhamdulillahi, rabbil alamin.